Mirë se vjen. Përshëndetje. Si kam? A jemi edhe unë si? Faleminderit. Si jeni ju? Si jeni? A jeni mirë? Ma merr mendja që shumica e lekëve vijnë nga emigrantët apo jo? Absolutisht, po po, edhe emigrantët tash nga që ka rak pandemia, këto shumë më pak. Shumë më pak të ardhura. Jashtëzakonisht me krasu me dy vitet para dy viteve ose jashtëzakonisht shumë dobët. Prurja bizneset që ekzistojnë aktualisht janë jashtëzakonisht shumë dobët. Edhe ata kanë pas më vështirë. Sigurisht. Edhe nevojat e familjeve këtu janë më të larta, se shpenzimet veçanti për ilaçet e pandemisë janë shumë më të larta. Shpenzimet janë rrit, puna ka rë. Do thon po rrim kom me 500 zorë bie. Duhet më ndet në kam deri me 25 prill. Po të fjalë gjithë bashkuan. Se pastaj gjithë burimet e vendit. Po të fjalë. Do t'i kthejmë tek njerëzit. Dhe kjo do të ndihmoj dy fish, edhe ekonominë e vendit, edhe familjet shqiptare. Me ty në krye kena shpresa. Falenderoj nga zemra. Po të fjalë. Edhe paratë e emigrantëve nuk do t'i lëm të shkojnë thjesht për të marrë me bukë fëmijët e tyre. Po do t'ju hapim rrugën të investojnë këtu. E të fillojnë të japin fitim për ta dhe për familjet e tyre. Faleminderit. Ju faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Patjetër. Faleminderit. Ju përshëndes. Seni mirë se u gjej. Faleminderit bashkë me ju e familjen tuaj. Me gjithë Tiranën e me gjithë Shqipërinë. Si ke punët apo çfarë të pyes? A shi kriza bie si është? Sigurisht. Qarkullimi shumë i ulët. Sigurisht. Nëse si po mi jeta. E di. Ne ka që mbajmë se un kam pas klientel vjetër dhe më respektoj, që kam sigurisht. Si çdo deg ekonomisë, si çdo deg ekonomisë, edhe ndërtimi, edhe bujqësia, gjithçka ka rënë. Zoti do bëjë më të mirën bashkë. Zoti do bëjë më të mirën dhe ne do bëjmë më të mirën bashkërisht. Nuk do ta lëmë kështu Shqipërinë. Nuk do, pashkë. Faleminderit, së bashku. Ishte vetë. Si ka? Faleminderit. Përshëndetje. Si kalon? Me shëndet. Haj, hajri inshallah. Faleminderit. Bashkërisht. Sigurisht bashkë. Gjithë bashkë. Ne punojmë. Me 25 prill bëhemi gjithë bashkë. Bashkë. Ne flamim rrugën e punës për vendin. Vetëm ai si se kupton kë ka zgjovë, po ka ai duket sikur ka mend se ka pesë kupton se çfarë bën ndonjë. Ose pa di kuptuar për 8 vjet, mos prit ta kuptoj. Këtë thotë që ka javë që kanë gjetë. Ka mundsi. Absolutisht. Se tani është kuptoni vendin, si më ka ka ndis ai ne këtu. Ja, 3 metra katror. Vjen ai shka pa paguaj taksa bashkëto 200 lekë. Me kohë që kjo është thjesht u po merr mua me hyn der. Sa kur paguajnë gjithë ka, unë paguajnë dy fishin e të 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 shovim sa të ure. Sa të shovim shtu një, ja. Ti të shikon me këto, unë s'ka malë ajë sa paguajnë taksa, ja. Okay. Ajë ma taksa, mua thotë unë taksa të kam zero. Ja taksa të bashkën që i demë. Për një vini 170 lekë. Me 3 metrë, 4 orë vend. Tu s'ka pagu, do shtë askush, s'me thonë, një qështë, ja. Sigurisht. Me kasë, me gjitha vrejtë. Sigurisht. Veti pesi këtu. Kam me qira këtu, qira shpinë. Pet pete mojve, tjitha, dhe nuk do mi atit, veri vote, sot, aty dhe aty e këtë kokë të të nështu me kontët. Edhe ako më dele dhe thotë, unë kam bërë mrekullime. U jenë mrekullime të këtë personin, nësëm, unë jam shumë i jetu me këtë njëri. U vi nga peshopia. U jenë, na dozës gjithë dhe kate që boni. A i nga shkatroj, më hoqë i më nusë nga puna të e. Që a i... 8 vjetë ka nërtu një Shqipëri të njerëzve të turpit, të njerëzve të hajnis, të njerëzve pa dignitet. Ne, po nërtemi Shqipëri të njerëzve të ndërë dhe punës. Se kujdo se ne nuk kuptoj. A i ndoshta vetë nuk e kupton. Gjithë Shqipëria ka kuptuar, gjithë Shqipëria e kupton nevojën për ndryshim. Kudo që shkoj. Dikush e shpreh vetë. Pa diskutim. Brenda në shtëpi të gjithë ka një vujtë të tmerrshme. Dhe shumica dërmuese njerëzve kaq kërkojnë. Një vend të tyre ku të jetojnë me punë dhe me nder. Unë as i gjos punë vetëm i jetosh me punë dhe me nder. Zhvillim këtij vendi, këtij qyteti, këtij dalim punë, ne sa optim i paguaja të gjitha, ndërkohë ndëshkimi është më i madh, sepse duhet që ti mos ishi rregull, atëherë je buri mirë për atë. E din fare mirë ti. Kështu që fitore do jetë sigurt, nuk kam, nuk është se këtu jam në një, si më thon, të gjithë nuk më njoh finas për demokratat, por gjë po është një urrëti e mbrendshme çdo qytetar thjesht, as gjë. Është e gjithë shqiptarëve. Është gjithë shqiptarëve. Le ta them në votë, në pozitivitet, në punë edhe nder për gjithë shqiptarët. Edhe një fitore për gjithë Shqipërinë. Faleminderit. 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 Faleminderit nga zemra. Patjetër. Përshëndetje, mirë se të gjej. Si e, faleminderit, faleminderit. Si e, faleminderit nga zemra. Si e, si e, faleminderit. Ti vetë si e? Mirë, ma hajë. Familja si është? Mirë, mirë, po, kemi. Puna keq fare. Keq fare, presim 25 prillin. Prisë e ndryshimi. O e mbyllim fare, o do e hapë. 25 është ditë ndryshimi, 25 është ditë fitore për gjithë shqiptarët. Është ditë shpresë dhe besimi. Se Shqipëria ka shumë pasuri.
veç i kanë zënë 2 veta, 5 veta, 10 veta për veten e tyre. Ne do i çlirojmë, edhe i japim oksigjen e frymëmarrje. Juve si sipërmarrje, familjeve shqiptare, edhe fëmijëve shqiptar. Faleminderit. Ju mos u lëkështo. Bëhemi gjithë bashkë e gjithë kutinë e votimit 25 prill. Sukses. Faleminderit. Sukses. Përbashkët. Si jena? Si je? A je mirë? Ulu, ulu, hajde ulu. Ulu, ulu. Si ke qenë? Si je me shëndet? Ambash? Me shëndet mirë ke qenë? Po ruesh? Po, kam me shumë se mërë, kam hekë. Me pensioni, e? Me pensioni. Djalisaj? Kemi qenë majtë. Po, në më kjo, dhe i shpesh taj unë e vetme. Dhe unë i siguroj që nuk do shgënjeni. Ja. Do t'ju një mojmë. Të ratë angrim guftja të të. Do t'ju ndihmojmë rreth parë pensionistët që na kanë rrit me kaq shumë sakrifica nonat tona, baballarët tanë, gjyshrit dhe gjyshet tona, po dhe ju. Sepse vetëm ekonomia dhe puna e nxjerr familjen drejt. Top, top. Ju uroj shëndet. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Si je? Si kalon? Si kalon? Kush dyqani jot? Si po dhecën? Po i si mirë. Në situatë. Kjo është e rëndësishme. Me 25 prill bëhemi gjithë bashk, që t'i ndryshojmë edhe ato që s'po na ecin mirë. Shëndet gjithë mirat. Si jeni? Si kaloni? Si jeni me shëndet? Familjet si i jeni? Zonë shumë. Kemi dalë me bë pazare apo sa dorit nga pune? Familjet mirë i keni? Do bëjmë gjithë shka t'ju ndihmojmë. Në veçandisa e përket nivelit pagave, edhe ndihmës për fëmijët tuaj. Qofshin këta në mosh dvogël apo student. Unë edhe kam këto, të përgat zjarë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ai jeni para pas i votat për të dashur. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Nuk do të zgjenjë. Askënd, në veçantë i rinin. Inshallah. Ju uroj shëndet. Faleminderit. Bashkarisht, fitoj gjithë Shqipëria. Faleminderit. Super. Sigaro. Me shtet, familja si është? Punë fëtësit ka shku? Turin sukses. Falenderit nga zemër. Që fillon fitoren këtu, presim që në datë 26 më tjetër ta pim kafe në fitoren. Falenderit shumë. Për shtetje. Mirë se gjej. Falenderit nga zemër. Si e? Mirë, mirë. Si e me shëndet? Mirë, jo keq. Si po të shkojnë punët? Pazim vështesit më va. Nuk shtyt ma. Kryesisht besoj vinë ata që duan të emigrojnë apo jo? Besoj si po. Shumica janë të rinj? Vetëm të të nazil, gjithë tri normal. Gjithë mos herë. Shpresoj që të bën më mirë. 26 prillit. Dhe unë shpresoj që pas 25 prillit këta agjenci ta kesh për ata që duan të shkojnë të vizitojnë të afërmit dhe të kthehen prapë. Faleminderit shumë. Dhe shpresoj mos jetë largët dita që agjencia të fillojë të presë bileta për shqiptarët që të vizitojnë njerëzit si turistë. Jo si refugjat. Faleminderit. Apo duke kërku punë. Juroj fat. Juroj shëndet gjithë mirë. Aslan, si e? Si e me shtet? Si karun? Si e ke familjen? Me shtet mirë ke qenë? A e loth? Si po shkon pune? Qka? Do shkoj mirë. Do shkoj mirë për gjithë. Për gjithë do shkoj mirë. Vendi bekuar nga Zoti, mi afton të bëjmë gjithë bashkë. Edhe të kemi qeveri që mendon për ju e punon për vendin. Ture shtet. Faleminderit. Si jeni? Mirë jeni? Ju bëft mirë, ju bëft mirë, faleminderit, faleminderit njërë tjetër, faleminderit, mirë pafshëm. Mirë se u gjej, mirë se u gjej, mirë se u gjej, faleminderit, faleminderit, mirë se u gjej, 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 mirë se u gjej. Mirë se u gjej, fitoret për bashkët. Fitoret. Faleminderit, mirë se u gjej. Pa çkom ne marr. Fitoret. Mirë se u gjej. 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 Gozat e forumit. Mirë se u gjej. Mirë se u gjej. Shihni çka ti s'i bën. Vazhdoni. A do ju lumë si ndur. Shumë të bukur.
Surpriza juaj e mrekullueshme. Faleminderit. Niste 5 prilli tjetë një dit e bashkimit dhe fitores për gjithë shqiptarët. Natyrisht takon mua dhe Partisë Demokratike ta drejtojmë ndryshimin që mezi prisni të gjithë. Ndryshim në ekonomi, ndryshim në arsim, ndryshim paga, pensione, në shpresë dhe në besim, ndryshim për rinin, ndryshim për gjyshit dhe gjyshet shqiptare, është plotësisht i mundur, sepse kemi besimin, kemi vizionet, kemi planin dhe vendosmërinë dhe përvojën për të filluar, për të bërë këto plane realitet për gjithë qytetarët. Bravo! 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 Kontrasti është i qartë. Gjithmonë e më shumë shqiptar po na bashkohen për ndryshimin dhe besojnë të ndryshimi. Dhe e kuptojnë se ndryshimi do të vi vetëm kur jemi gjithë bashku në një grushtit vogël që nuk e do ndryshimi se ju pëlqen kështu. Cilit për shqiptarve i pëlqen Shqipëria si që është katandisur sot? Cilit për shqiptarve i gjen veten e vetë në këtë krizë ekonomike, në këtë krizë besimi, në këtë krizë shëndetësie? Vetëm një grush njerëzish që janë pasuruar në kurrizin e njerëzve. Ata me 25 prill do largohen me votën e popullit dhe Shqipëria do marrë frymë lirisht. Ju falenderoj nga zemra e po ju them deri me 25 prill trokasim derë më derë. Mos lini derë pa trokitur. Janë me mira socialist të zhgënjyer të mërzitur që dua një rrugë shpëtimi, le t'ja tregojmë këtë rrugë, le t'i marrim me vete që t'jetë 25 prilli referendum kundër të keqes dhe të çlirimi i Shqipërisë dhe gjithë shqiptarëve, fitore e Shqipërisë dhe çdo shqiptari. Ju falenderoj nga zemra, miru papshim e miru takofshim. Falenderoj.